Edicioni i tretë i panairit ndërkombëtar të librit mirëpret lexuesit në qytetin bregdetar të Durrësit. Interesi nuk ka munguar që në ditën e parë. Kryebashkiaku i Durrësit, Vangjush Dako, theksoi rëndësinë e këtij eventi, ndërsa tha se panairi tashmë është kthyer në traditë. Është një nga aktivitetet e shumta që ne kryejm gjatë vitit, po sidomos gjatë sezonit turistik. Panairi është, siç e thatë, ka hyrë në vitin e tretë. Interesi i madh i shtëpive botuese tregon që në dy vitet e para ky panair është ndjekur nga shumë qytetarë Durrësit, por jo vetëm Durrësit, edhe të trevave shqiptare, të cilët kanë shprehur interes dhe kanë patur mundësi shtëpive botuese dhe shkrimtarëve të ndryshme, autorëve të ndryshme, që krijimtaritë e tyre t'i nxjerrin në treg atje ku janë qytetarët, pra me një stil ndryshe. Në panair marrin pjesë 65 shtëpi botuese nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Mali, Izi, Greqia, Italia, Anglia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qytetarët dursak, por edhe pushuesit e shumt kanë mundësi të zgjedhin mes 60.000 titujve, prej të cilëve 550 janë të rinj. Panairi në shëtitoren Taulantia do të qëndrojë i hapur deri më 12 gusht.